E kështë që Gëzhlimet yje dhe kështë shqiptarëve. Kështë që ju baj apel të tonë shqiptarëve, mëseni me përfitu gifta me njeri dekt, mëseni me apëstu grun, e që kështë njës të apëstu grun, e të apëstu familjen, e të jaku që familjen, e të jaku që në grun. Se nuk është, mi njërë është morën, nuk është njerëzi, nuk është moral, edhe se kema det në shqiptarë me apëstu grun kërgëna. Lene njerën për sdekt, njera hatë, edhe plët dhe që i pëthoni që i një të vërtë, se më rëburë nuk e qeshme po protesta për para gjykatës kërë konë vërtë, se këne njofë shumica. Se këne njofë shumica, thjeshtë, veç kalzani respekt, se nuk konë në djali matë, nuk konë djali madhë, ka vej prat moja, mës t'jo dhe një më shkit, mës t'jo dhe një më shkit. Telefonin, edhe një pyjtje të fundit, telefonin në më duke të ka thyja? Valohi, për telefona ka thuja se ka thuja nuk e di, sonë me ta nuk e më konë, e vilion nuk e më falë nuk qesë që me dita ka thuja e. O bo, hej, bëna e la që t'ladhëm pak morëm në të rrisë, falim dhe e shumë që pranu e shëtë. Valohi, i pari gazetori ti që t'kum pranu për shëkë se une nuk e besaj gjithë kujna, mu më kanë thirë 200 gazetorë. E di. Pe granë dori që të enë këtë tjerë më kanë thirën edhe se mirë, me të edhe nuk e kam njëtë më mirë. Falim dhe shumë. Respekt të shumë ditë rujtë, falim dhe shumë dëstë. Hade, e valla. Falim dhe shumë. Hade, ati. Tung, tung.